Është mbajtur sot simpozumi shkencor në nder të ditës së shëndetësisë në Ferizaj. Java e shëndetësisë që u kushtua për vjetorit e 150 të qytetit, mblodhi shumë punëtor shëndetësor në shumë aktivitete që u zhvilluan për një javë rresht. Kryetari i komunës Agimaliu foli për rëndësinë e mjekëve në të gjitha korat. Ferizaj këtë vit shënon jubileun e veçantë. Një shekull e gjysmë qytet. 150 vjetorin e themelimit e pikrisht nga kjo moshë e qytetit ton, shumë nga këto vite janë vite të sakrificës, lavdis, përpjekjes e mbi të gjitha janë vitet kur mantelbardhët, sikurse e gjithë popullata shqiptare, dha më të shtrejtë nga vetja, më të ndriturat vlera e më të çmuarit emra që krenarisë e lavdisë tonë i ngrihen shtatë. Në këtë drejtim, për historinë e shëndetësisë, përgatësisht të zhvillimit të saj, më të hershëm si shërbim human, mund të kemi pak të dhëna konkrete. Por, përfundimet mund të nxirren nga njohuritë për mënyrat e përdorimit të shërbimeve mjekësore për një rajon më të gjerë, brenda të cilave duhet lexuar edhe fatin e popullatës së tregëve tonë. Gjelatin Reqisa, kryetari i Këshillit Organizativ, tregoi se si shkuan përgatitjet për t'i realizuar suksesshëm këto aktivitete. 15 qershori është një ditë e shajtë për shëndetësinë ferizajse. Me 15 qershor, mjekët, kirurgët, infermierët, pra i gjithë stofi i spitalit ushtarak, i cili ishte me Mollëkoç, me fshatin Mollëkoç, u rikthy në shtëpinë e shëndetit në mënyrë triumfale, së bashku me pacientët tonë, ushtarët e plagosur të Ushtrisë Lindore të Kosovës, të cilët ishin nga të gjitha zonat operative të Kosovës. U kthym në shtëpinë e shëndetit dhe prej asaj dite shtëpia e shëndetit ishte spital ushtarak i zonës operative të Neretimes. Ma vonë nga spitali ushtarak, shtëpia përmundoi u shëndrua në spital të përgjithshëm të qytetit, të cilën edhe sot e kemi t'i falenderojmë ushtrisë tonë. Për peshën dhe sfidat e infermierëve, foli edhe kryetarja e UDS së infermierëve Nexhmi Egore. Një vend të veçantë në zhvillimin e qytetit dhe mbrojtjen e shëndetësisë të qytetarëve e zën, pa dyshim profesionistët shëndetësorë. E në veçanti, infermierët e kësaj trebe që kanë dhënë kontributin e tyre në të gjitha etapat e zhvillimit të qytetit të Ferizajt. Ferizaj me rrethin shquhet për aktivitetet e kujdesit infermieror si në kohën e paqës, ashtu edhe në kohën e luftës. Ky aktivitet shënon fundin e aktiviteteve që u realizuan në javën e shëndetësisë.